dhe mirësure këtët një tjetër video. Sot duat të tregoj një përzirë e vajrash për vetullat dhe qërpikët. Vetullat e trashe tashmë janë kthyer në një trend dhe shpesh herë të gjithë ne mundohemi që ato hapësira boshe t'i mbushim me lapsa të ndryshëm. Por me këtë përzirë e vajrash do ta shikoni që brenda një kohe shumë të shkurtur nuk do keni më nevojë të përdorni laps. Gjithashtu është shumë i mirë dhe për qërpikët, për rritjen e tyre, për zgjatjen e tyre, por edhe për shtimin. Si fillim për të bërë përzierjen e vajrave, do na duhet një kontinentor i tillë. Mund ta merrni nga produktet që keni përdorur më parë, mund të ruani shishet ose mund t'i bleni në parfumeri ose në për supermarkete. Më pas do na duhet edhe një furçë. Kjo është një furçë e zakonshme rimeli. Sigurohuni që para se ta përdorni të bëni mirë larjen e furçës në mënyrë që të jetë e gjitha e pastër. Pasi kemi vendosur për furçën dhe për kontinitorin, tashmë do të kalojmë në përgatitjen e vajrave dhe në përzierje më mirë të vajrave dhe të shikojmë se çfarë përbërësisht do të përdorim. Sigurohuni që para çdo përdorimi të përzierjes së vajrave të tundni mirë shishen, sepse gjeli ka tendencë të ndahet nga vajrat dhe të akumulohet në fund të kontenitorit. Duhet ta vendosni tek pjesa e vetullave dhe qërpikëve, sy duhet të jenë të pastër dhe më thënë të mos kenë mbetje make-upi. Duhet të jeni të kujdesshëm gjatë aplikimit që mos të futen vajrat në sy sepse mund të acaron pjesën e syve. Ju ja sugjeroj që më shumë këtë ta bëni në darkë dhe më pas në mëngjes me mendimin e një pastruesi të make-upit të largoni vajrat nga sy dhe të vendos më pas make-upin tuaj të përditshëm. Do ishte shumë mirë në qoftë se do arrini ta përdorni çdo natë. Edhe do të shikoni që edhe brenda një javë do të shikoni rezultate jo vetëm tek vetullat, por edhe tek qërpikët. Shpresoj që ta provoni këtë përzierje vajrash. Nuk është e thënë që ti keni gjithë përbërësit, në qoftë se nuk keni gelin e aloe verës ose në qoftë se nuk keni vajin e bajameve. Por dy përbërësit kryesor janë vitamina E, kapsula gelatinoze, por edhe vaji kastorit, i cili është edhe ai që luan rolin kryesor. Vaji kastorit është nga produktet më të domozoshme për të bërë përzierjen e vajrave. Shpresoj që ta provoni, më shkruani për eksperiencën tuaj, më dërgoni edhe foto se si ka rezultuar përzierja e vajrave, sepse jam shumë e sigurt që do ju jap rezultat. Bashkë do shihemi javën tjetër me një tjetër video. Deri atëherë, mirupafshim.